إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار Gjitha falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut Azza wa Jall. Atë falëndërojmë dhe prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Vetëm atij përulemi dhe vetëm tek ai pendohemi dhe vetëm atij nënshtrohemi. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut Subhanehu ve Teala nga çdo e keqe, si dhe nga të këqija të veprave tona. Më të vërtet, atë që Allahu udhëzon në rrugë të drejtë nuk ka kush që humb, ndërsa atë që lën në humbje nuk ka kush që udhëzon poshtë tij Subhanehu ve Teala. Dëshmoj se vetëm Allahu meriton të adhurohet me të drejtë, i cili është i vetëm dhe i pashoq, që dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet e Allahut, paqja dhe bekimi i tij, qofshin mbi të dërguarin tonë të fundit Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Fjala më e saktë është fjala Allahut azza wa jall. Udhëzimi me i mirë është udhëzimi i profetit tonë të dashur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kurse veprat më të urryera janë risit apo bidatet, çdo risi apo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundimin e ka në zjarrin e xhenemit. Të nderuar besimtar, fillimisht e këshilloj vetveten e pastaj edhe juve me frikë, devotshmëri dhe për uljen ndaj Allahut subhanehu ve teala. Keni frikën Allahut azza wa jall dhe adhurojeni vetëm atë dhe askën tjetër posti. Keni frikën Allahut azza wa jall dhe nështojuni vetëm atë dhe askujt tjetër posti. Se me të vërtetë Allahu i gjithfuqishëm është krijuesi ynë, i krijuesi gjitha krijesave dhe kështu që vetëm ai meriton të adhurojmë dhe vetëm ai meriton të nështrohemi. Pastaj dijeni se Allahu subhanahu wa taala ka dërguar Muhammed ibn Abdullah Muhammed el-Mustafa sallallahu alaihi wasallam me një qëllim. Ai është thirrja në besimin e pastërt në tauhid. Ky i dërguar i Allahut, i cili është vula e pejgamberisë, është përgëzues nga Allahu, por njëkohësisht është edhe çortues për i tij subhanehu ve teala. Allahu azza wa jall e ka dërguar pejgamberin e fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E ka zgjedhur në mesin e gjithë njerëzve e po ashtu në mesin e gjithë pejgamberëve dhe ja ka dhënë një mision i cili do të përmbyllet me të cilin do ta përmbyll misionin Allahut azza wa jall në tokë dhe këtë moment ka përfunduar shpallja e Allahut xhaleshanehu tek njerëzimi. Kjo shpallje apo ky mision është që njerëzit ti thërret, ti fton për atë që është më e mira, më e dashur tek Allahu azza wa jall, më e çmuar. Dhe çka njerëzit nëse veprojnë, do të shpëtojnë sin këtë botë në botën tjetër. Mirë, por shpëtimi në botën tjetër është shpëtimi më i mirë, më fetimfrorës, sepse njeriu përfundon në xhenetin e Allahut azza wa jall. Dhe lirohet apo shpëton nga zjarri dhe dëshkimi i tij. Allahu subhanahu wa taala i ka mbyllur gjithë rrugët që çojnë për xhenetin e tij, më përjashtim një rrugë. Më përjashtim një rrugë ka lënë të hapur. Nëse njerëzit ecin në atë rrugë, do të përfundojnë në xhenetin e tij. Mirë, por nëse njerëzit lakojnë nga ajo rrugë, do të përfundojnë në xhenemin e Allahut azza wa jall. Për këtë Allah azza wa jall e ka bërë obligim çdo musliman, çdo besimtar, ta ndjekë atë rrugë, ajo është rruga e Allahut, të cilën
na ka mësuar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhe na ka porositë që ne qëndrojmë në atë rrugë. Allahu subhanahu wa taala duke folur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Kur'an ka thënë: Kul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Thuaj o Muhammed, drejtoju njerëzve, inni rasulullahi ilaykum jami'a. Un jam i dërguar i Allahut për të gjithë njerëzit. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ard. Të thot ai është Allahu te cilit i takon dhe i përket sundimi i qiellit dhe i tokës. Ai është Allahu te cilit i takon dhe i përket sundimi i qiellit dhe të tokës. La ilaha illa hu, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë. Posti, yuhyi wa yumit, a jep jetë dhe vdekje. Fa aminu billahi wa rasulihi an nabiyyi al ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Andaj besoni në Allahun dhe të dërguarin e tij, i cili është i pashkoll, i cili beson në Allahun dhe fjalët e tij. Të njëkohësisht ndiqeni, pasojeni atë, do thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu të jeni të udhëzuar. Allahu azza wa jalla në këtë ajet kuranor ka bërë të qartë shumë gjëra. Ne kemi mësuar shumë gjëra, shumë çështje. E para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte dërguar i Allahut tek gjithë njerëzimi, pa dallim ngjyre, race, pa dallim se ata ku jetojnë, çfarë kontinenti apo vendi. Do thot i dërguar i Allahut është pejgamber për të gjithë. Mirë po, disa besojnë e disa të tjerë fatkeqësisht e mohojnë, e përgjigjëstrojnë, tallen me të. Kjo është ligji i Allahut të zëvëgjel në këtë botë. Ibn Abbas radiallahu anhu ka thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri nga shokët e tij, ai është Muadh ibn Jabal radiallahu anhu, kishte vendosur ta dërgonte në Yemen. Mirë po, para se ta dërgonte në Yemen, ja kishte dhënë disa këshilla, një porosi, një mësim. Ajo është këshilla, mësim edhe për ne. E ka thirë Muadhin radiallahu anhu dhe i ka thënë: O Muadh, ti po shkon tek një popull që janë idhëtar të librit. Do thot, po të dërgoj një men, mirë po dije që i ti e duke shkuar tek një popull të cilit janë idhëtar të librit, ehlul kitab, që fut dhe krishter. Ki e parasysh, do thot, kur të shkosh të ta. Andaj fillimisht thiri ata që të dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë pos Allahut, dhe se unë jam i dërguar i Allahut. Herën e pare ka përgaditur që nëse shkon atje, kur të shkon atje, ta ketë parasysh sa të e në ehlul kitab, i dhëtar të libës. Ka një hori mbi librat e vjetra, që futet kanë një hori mbi të vratën, djatën e vjetër. Të krishterët kanë një hori për Injilin, djatën e re. Të vratë është dhenë zbrit Musajt alaihi salam, kurse Injili Isës alaihi salam. Kështu që ki parasysh sa ta ka një hori për disa gjëra. Mirë, po kur shkësh aty, gjëja e parë që do t'i ftosh ata, do t'i thirrësh ata, le të jetë një çështje. Në këtë do të kemi mësim, të marrim mësim gjithë muslimanët, se njerëzit duhet sqaruar, mësuar më së miri, edhe fillimisht tauhidin, që ta besojnë Allahun se ai është i vetmi i cili meriton të adhurohet, dhe të mohojnë çdo gjë, çdo adhurim të kotë pas tij subhanehu ve teala. Dhe pastaj ta besojnë bindshëm që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i tij. Dhe aty përfundon pejgamberia, aty përfundon shpallja, nga se Allah azza wa jalla ka thënë: "Wa khatamun nabiyyin", dhe ai është vula e pejgamberisë. Kjo ka qenë porosia e parë. Pastaj ka thënë: E nëse ata të përgjigjen për këtë, dhe thotë të pranojnë, besojnë bindshëm, e shqiptojnë me gjuhë dhe besojnë me zemër, atëherë mësoj atyre se Allahu ka bërë obligim faljen e 5 kohëve të namazit. Më njëherë pas shahadetit. Më njëherë pas shahadetit dëshmis, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mësoj atyre faljen e namazit. E nëse ata të përgjigjen për këtë,
dhe të thëtë e pranojnë falin e namazit, dhe falin atë, dhe i nështrojnë Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë mësoj atyre, se Allahu o ka bërë obligim lëmoshën në pasurin e tyre, zakatin apo së sadakan. Pra merët nga të pasurit e tyre, dhe ju epët të varfërë nga mesi tyre. Dhe të thëtë të rëgoj atyre se përveç tyre dy obligimin, dëshmis, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, pastaj namazit, e kanë për obligim që të nxjerrin zëqatin, t'jepin sadaka dhe mosh, t'i ndihmojnë të varfër nga mesi tyre, mirë po pastaj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ata të përgjigjen edhe në ketë, e paranojnë edhe ketë, atëherë kujdes, dhe mos u amer atyre gjërat me të çmuar, dhe thot mos u amer gjërat me të çmuar të zëqatit, po gjërat mesatare. Dhe frikësoj e lutjes sa ati që ishtë bërë padrejtësi, sepse nuk ka pëngjes me mes lutjes e ti dhe Allahut Azza wa Jall, transmeton Bukhari dhe Muslimi. Do të thot, merja gjërat mesatare, mos ja merë gjërat me shmuara për zëqat. Dhe ki frikën Allahut Azza wa Jall, se nëse ti ju bën padrejtësi, mes lutjes sa ati që ishtë bërë padrejtësi dhe Allahut Azza wa Jall nuk ka perë dhe nuk ka pëngjes. Që shkarë në një hadith, da'vu të humus të gjerë, lutja ti pranohet, e pranohet Allahu Azza wa Jall. Ka arë një hadith që të talizim me vonë, wa in kane thajra, edhe nëse është gjunaqar, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ja pranohet lutjen e ti, kurse gjunahi ti është për te, Allahu logaritat. Kjo është një hadith madhështor, burimin e kanë nga goja për Amerit sallallahu alaihi wasallam, nga vula për pejgamberis, nga zotëriu i gjithë njerëzimit, që ja ka dhënë një shokut e ti, Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, që ka qenë një nga shokët e afërmit të tij sallallahu alaihi wasallam. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu ka qenë një ndër sahabët më të ditur, një ndër shokët më të ditur për çështjet e fesë. Saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith, cilën e transmeton Imam Ahmed dhe ka bërë Hasan, alamu ummati bil halal wal haram Muadh ibn Jabal. Njeriu më i ditur në umetin tim për çështjen e halalit dhe haramit, Muadh ibn Jabal, Muadh radiyallahu anhu. Ky sahabi i ka marrë këtë porosi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka shkuar në Yemen, i ka thirrë popullin në Yemen, e Yemenit në dinin Allah të azza wa jall, dhe ka vepruar ashtu siç e ka porositur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith. Gjë që është mësim për neve, këshill, për kujtim, që ne ti kemi parasysh këto porositë të Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Të thrasin njerëzit në atë që ka duhet, në rrugë korrekte, njërat mërë filta, të fillojnë dhe më thënë me qeshtit parsore. Pse? Djetarët kërë kanë komentuar këtë hadith, të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë zjeru shumë dobi. Një për tyre është që njeriu duhet të thirë njerëzit fillimisht në të uhit. Nëse vdes njeriu duke bërë shirkë Allahut, ose duke më hurin gjallin, ose duke më hu në dëshkimin dhe shpërblimin në jetën e varrezave, apo thët kush o këthypi atje për në kalzune, nëse vdes në këto bindje, gjendja ti është rrezikshme. Mirë për nëse i tërgohet ati, që du të me besu Allahum, vetëm Allahum du të me dhuru, qëka të thëtë Allahum është hak, du të me besu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me pas bindin që a është njeri i rëpë, mirë për është pejgamberi Allahum. Nuk ka cilësi minore. Me besu bindshëm që duhet të ndiqet pasohet rruga e tij, këto janë çështjet parsore. Do thotë që tregohet shahadeti, normat e tij, kushtet e tij, rregullat e tij, sepse nëse njerëzit vdesin dhe nuk e din kuptimin e shahadetit, atëherë çfarë do bie ka për ta? Këto gjëra duhet të kenë parasysh. Pastaj një pidobive që kanë cekur dietarët në lidhje me këtë hadith është që prisi besimtarve ose muslimanve e ka për obligim dhe duhet ta bëj këtë që ti marrë njerëzit e ditur nga mesi umetit, popullit dhe ti dërgojnë në vendet e ndryshme që njerëzit ja mësojnë fejnë të thirën dinin Allahu Subhanehu wa Ta'ala. Pastaj, nga kjo hadith kanë zeru dobi djetarët që njeriu duhet këtë dije për fejnë. Së mund t'i thrasë të tjere nësa e s'ka vitë diturinë.
se që veprojnë disa musliman në kohën e sodit. E me qenë se nuk kanë dituri, fillojnë të shajnë, të ofendojnë të tjere. Kjo është shumë krim. Eshtë me katë, është ndalu me medinin Allah të zhujgjel. Ose folë haj, ose heshtë. Ka thënë për Ameri Saradani vësallim. Men ju minu billahi vë ljumë në akhir, fëllje kulli khajrën, au fëllje smut. Kush besën Allahum dhe ditën e fundit, të këtë ditën e qikimit, le të folë mirë ose le të heshtë. Aj që nuk din, le të merët me gjera tjerë. Qeshtja thirës, davetit, nuk është për çdo njeri. Nuk është për njerëzit cilët mendojnë që kanë vullnet të sinceritet, por është për ata cilët kanë dituri, janë njerëz kompetent, sepse i shohim disa njerëz që mundohen t'i thrasin tjetër në islam ose t'i këshillojnë, në fakt ata shkatrojnë islamin. Ndoshta dikujt i duket çudi. Veç shpesh herë njerëzit me ignorancën e tyre, e cila është të shoqëruar me emocione, me eufori, kanë shkatruar në emër të islamit, që kanë ndoshta armiqtë të islamit kanë shkatruar. Do të ketë dituri, do të ta njeh popullin të cilit i drejtohet. Spaku ta njeh mentalitetin, ta di se çfarë të flas atyre. Pastaj ta di edhe mënyrën e davetit. Nuk mund të flasësh njerëzve për çështje të ndryshme të islamit kurse ai ka dobësi ose zbarësi ose mangësi në çështjen parsore, në shtyllat e islamit, të imanit ose ihsanit. Pra më ndonë njëri nuk e beson Allahun Azza wa Jall dhe ati ti flitet për çështjet e agjërimit. Ati duhet fillimisht të flitet për Allahun Azza wa Jall, besimin e pastër, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe të të shkohet një gradualje. Këtë dituri, këtë njohuri për atë popull, sikur që i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Muadhit radhiyallahu anhu, ti e ka shkon te një popull i cili është atë kitab. Pastaj ta di mënyrën e davetit, do të thotë shkon në davet me gjërat më të dobishme, më të rëndësishme, në mënyrë graduale, me hikmet, me urtësi, me butësi, me mençuri, pastaj duke bazuar në argumente, jo çka ti vlen njeriu të bëjë të flet. Sepse kjo nuk është rruga e pejgamberëve. As rruga e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, as nuk është rruga e sahabëve radhiyallahu anhum. Aq më keq kur shohim njerëz që pretendojnë që janë rrugën e Allahut, rrugën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam dhe davetin e tyre, thirrjen e tyre ngrisin me sharrje, me ofendime ndaj palës tjetër ose ndaj rivalëve. Kjo është ndaluar me Islam, sepse Allahu azza wa jall thot: "Fala tasubul ladhina yad'una min dunihi la fayasubullahu udwan bighayri ilm." Dhe mos i shani ata të cilët të tjerët ju lutën i adhurojnë pas Allahut, sepse ata e shohin Allahun me armiqësi dhe pa dituri. Udwan bighayri ilm. Do të thotë ti ja u shon të adhurorat të tyre, i ofendon zotat të tyre, i ofendon ose i shon parimet të tyre, kurse ata kthehen dhe shajnë Allahun azza wa jall. Do të thotë je shkaktar në sharrin e Allahut azza wa jall, je shkaktar në sharrin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, po ashtu bësh shkaktar në sharrin e Islamit dhe muslimanëve padrejtisht. Po ashtu ky hadith aludon se shahadeti është një nga bazat e Islamit. Dhe është baza e parë. Edhe pse ka argumente të ndryshme në Kur'an, edhe argumente të ndryshme në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ky është një ndërtop. Që shahadeti është çështja e parë e Islamit. Njëriu hyn në Islam me shahadet, me deklarimin e dy shahadeteve. Mirë po nuk hyn në Islam nëse deklaron vetëm la ilaha illallah. Duhet patjetër Muhammedur Rasulullah. Nuk i bën dobi nëse shqipton njëri ose shqipton tjetrin. Dobi i bën nëse shqipton dyja. Kështu që krishterë dhe jahudit, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse kanë thënë disa për tyre la ilaha illallah, nuk ju mjafton. Duhet thënë Muhammedur Rasulullah. Çdo popull e ka për obligim ta besojë pejgamberin e tij. Mirë, po kur vjen pejgamberi më vonshëm, ata popull duhet të njoftojnë atij pejgamberin. Kështu që ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe është vula pejgamberisë, është dashur dhe duhet çdo njeri të njoftohet thirrjes së tij. Sepse ai ka ardhur me fjalën e Allahut, Kur'anin, i cili nuk është i krijuar, por është fjalë Allahut azza wa jall, se Allahu ka thënë Kur'an, "Wa kalam Allahu Musa taklima", dhe Allahu ka folur Musës me fjalë. Pastaj ka përfunduar shpallja. Nuk ka libra. Nuk zbret Allahu azza wa jall asnjë libër, asnjë fletush, asnjë nuk dërgon pejgamber mas tij sallallahu alaihi wasallam. Pse? Ka thënë në Kur'an, "Wa khatamun nabiyyin", ta ai është vula pejgamberisë. Andaj vëllezër të nderuar,
Kini parasysh këto porosit për jamejt sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ja ka dhënë Muadhit radhiyallahu anhu ato vlenë edhe për neve, posaçërisht që ne jemi shumë të paditur krahasim me Muadhin radhiyallahu anhu. E kuli kauli hadha astaghfirullah li wa lakum wastaghfiru innahu huwal ghafur rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Falëndërimi i takon Allahut Azza wa Jall, dersa salavatet qofshin mbi të dërguarin tonë të fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar besimtarë, gjithashtu nga ky hadith, përveç tyre dobive që dëgjuam, ka dobi të shumta. Janë edhe një prej tyre është ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë: "Kia frigen ruju, ki kujdes nga lutja e atij që është bërë pa drejtësi, nga semesti dhe Allahut nuk ka perde, nuk ka pengesë, do të ti pranohet lutja." Fatkesisht, muslimant i bëjnë padrejtësi një tjetrit. Vëllezërve të tyre që vinin në xhami, që falen krah për krah me një tjetrin. Qoftë në xhami, qoftë jashtë xhamis, i bëjnë padrejtësi një tjetrit në tregti, në biznes, i bëjnë padrejtësi një tjetrit në çështjet e tjera të ndryshme, një prej tyre për borxheve, që nuk i kthejnë borxhet, nuk i kanë dhënë borxhet që i marrin prej të tjerë, apo ju hajnë fat në forma të ndryshme, apo ju bëjmë padrejtësi njerëzve që janë të dëpt, apo që janë jetim. Kini parasysh si kjo çështje shumë e rëndë. E këtë na vërteton shumë mirë një hadith që ka transmetuar pejgamberi, që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe transmeton Imam Ahmedi në sunetin e tij dhe ka bërë Hasan. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Lutja e atij që është bërë padrejtësi pranohet edhe në çështje gjunaçare, kurse gjunohu është për te, dhe thot është mes ti dhe Allahut." Dikush mund të mashtrohet, haqë si kjo është kriminal, haqë si kjo është gjunaqar, dhe i bën zullum, i bën padrejtësi, i bën padrejtësi në format të ndryshme, mirë po leta di gjithë njerë i pinesh, se llogaria me madhe, me precize, me e qartë, që dhe të shfaqë dëgjën sheshën e vetë, është llogaria ditën e gjykimit. Kur do të dalin para sënduesit të qiellit dhe të tokës, para Allahut të plot fuqishëm, dhe atë njerëzit kanë më marr fletushkat e tyre, regjistrat e tyre, dhe s'ka më mbet asgjë në këtë botë po shënu se Allah Azza wa Jalla ka bërë ligj. Ai është i drejtë dhe drejtësia e tij është drejtësia absolute, dhe ka thënë kullu sagirin wa kabirin mustatir. Atë ditë çdo gjë e vogël dhe e madhe do të shfaqet, kanë dhënë shëshë. Edhe Allahu ka me lypë logari për te. Për të mirat ka me e përshpërblim, po për këshia ka me lypë logari. Kështu që kini frekën Allah të zë vërgjel, pas të rejni vetë vetën dhe dijeni se as kush nuk e din, as nuk ka mundësi të ndryshej e gjelin caktimin Allah të zë vërgjel në këtë botë. Pastaj, dijeni se kjoj hadith e ka një dobit veçant, që aludën që njeriu duhet i thret njerëzit të uhijë. Dhe kjo është dobija më e madhe. Përmes tauhidit hin Islam. Me mohimin e tauhidit dalin prej feje. Me dëshmu shahadetin hin Islam. Mirë po me mohu shahadetin dhe njeri u prej feje. Çdo njeri prej nesh, çdo hoq, çdo xhamat e ka për obligim njerëzit jo ka dhe këtë fillimisht. Ne shohim fatkesisht njerëz të ndryshëm, qofshin xhallarë ose xhamat. Në vend se t'ia shpjegojnë njerëzve çështjet e fesë, merën me çështje politike, aktualitete, prallë, gjërat e kota, bidata, tregojnë hytë bësën derse barceleta, kurse dini Allah të zërgjellë është shumë e rëndësishme. Ka për vëllezërit tonë, motrat tona që vdesin, nuk e din kuptimin e shahadetit. Përgjithësia është e jona. Ne duhet t'ja tregojmë atyre. Ne duhet t'ja mësojmë, ose sqarojmë atyre. Duhet t'ja tregojmë atyre që duhet besohet Allahu, binshëm që vetëm ai meriton të adhurohet, askush tjetër. Dhe adhurimi ndaj tij është me të drejtë. Është hak, është obligim. Pastaj çdo gjë që thot Allahu është hak. Çdo gjë që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është hak, nga se shpallja që ka shpallur Allahu subhanahu wa taala. Andaj keni frikën Allahut azza wa jall. Pa isëni me detyrim Islam, lexoni për Islam, thërrni me argumente të tjera, sharojoni çështet bazë. Kjo është ajo që kërkohet për neve dhe për juve, sepse
nuk jemi të obligim që të rgojmë njëzve pralla, përceleta, anekdota, po kemi për obligim që të rgojmë atyre qka është dini Allahu, qka ka thënë Allah Azze u Gjellë, qka ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për këtë çështje do të na pyet Allahu ditën e gjykimit, apo do të pyetën para prakisht në jetën e vorrezave, kush është Zoti yt, kush është feja jote, dhe kush është pejgamberi yt, dhe këto janë tri parimet themelore që duhet i di çdo musliman pa përjashtim, sepse këto janë çështje parsorë dhe janë obligime apo detyrime për çdo besimtar te Allahu subhanehu ve te